Dhe çka është interesant është që edhe një libër gojë vendisues, një publikë vendisues, e kemi dikun mbrapa pak, kështu që kisha lutë ndonjërin prej kolegëve, nëse ka mundsi ardhit lutem, me na sill librin, meqense e kemi harru jashtë studios, që është shumë e rëndësishme. Ndoshta për fakt nëse qysh prej portës Klanit, secili ka kërkuar me pa me shpalos, sepse ka zgjuar shumë kurreshte tek njerëz apo jo. Po, në fakt na e kemi kur kemi filluar me bukët publikimin, storyet duke i realizuar teren, e kemi pas edhe një bashkëpunim me Kloanin në emisionin e pasdites, edhe i kemi kriju disa nga këto recetat që kemi eksperimentu me to brenda emisionit të njomzës. Po, edhe kemi sjell duket edhe në emision mëngjesit herpasera që shumë pamje, po duket shumë bukur. Libri është shumë i mirë, është punu nga studio permanente, pas vajza shumë talentume, e kam bu dizajnin edhe faqosjen. Brenda, mundesh me i po edhe fotografitë realizuara në teren edhe recetat. Do me thonë, gjitha këto produktet edhe kjo udhëtim është ndoa në disa grupe, jo ndoa në disa grupe ushqimore, të mirat e tokës, grupi dytë po janë këpurdhat e bjeshkëve të nemuna, bylmeti dhe mishi edhe gatesa tradicionale, edhe mas se cilave storje është nga një kapitull me receta me që ato produkte për cilat është fol në kapitull. Shumë bukur, do t'ju shërbej pra shumë gjitha tyre që vendosin me pas qofë në shtëpi apo dhe në restorane, sepse ideja është ndru pa ka shumë edhe menyt tona që kemi në restorane. Ideja është që edhe tjertë mu inspiru që prej produkteve tona mundet me dojnë diqka shumë e bukur jashta e asaj që ka e mimsu. Pikresht, do me thona edhe shpresuim që kjo veç ka me qenë ajo pika e parë që me zgju kureshtjen të njerës në të shtatet e studentat e ri që me fillu ma tepër me hullumtu këtë furë, se kjo është vetëm fillimi, do me thona veç që kemi kriju një varë hartë gastronomike të rajonit të Dugagjinit, po ka shumë potencial për me u zhvillu më tutje.